nga kuzhina në i rritë, sot kam vendosë me ndo me juve, motrat e dashura një recetë, si ta përgatit një karamelin shumë letë edhe shpejt për tri leqe. Më kanë pyty shumë motra edhe tash desha pra të ndaj me juve këtë recetë. Krejt që ka ju nevojitën, dy paqeta paketime të këtyre karamelave që i gjeni në çdo market. Mi ble, pra dy paqeta, i kam hek prej litrës, se dhe 200 gram shlagzane, për ndryshe pana. Një tigan, elqojna shpëretin edhe bismillah fillojna për gaditjen. Në tigan i qesim pra 200 gram me shlagzane ose hopla. Edhe i qesim karamelat pra që i kemi qëru ose i kemi hek prej letrës në gjitën e zveti. Hiku me dorë. E përzina me lukë të drurit, që të mos në gjitën pra për tigoni. Kur nuk gjeni pra karamel për tri leqe, mundeni edhe kështu pra me përgatit. Është pak ma e qelë normal se ata karameli që e blina në Kosovë për shijën e ka perfekte. Me krasu pro me shije jenë si ajo të kjo te për të mira, veç se në gjyra kësoj është ma e qelë të pro. Janë shkri edhe karamelat edhe e largujna karamelin pro prej shporetit. Super shije, super shpejt, pra, kur keni mësafirë dhe nuk keni karamel të Kosovës, ja gjoni zgjidhin, vete me këta dy përbërës. E juve përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të receta të mija, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit për përkrojen që ma bëni, e diri në recetën e radhës, nga kuzhina në erit, ju thamë, miru po fshimë.